Bashkia e Devollit u ka ardhur në ndihmë familjeve në nevoj duke shpërndar 35 pako ushqimore. Këto familje janë pjesë e nismës katër rrota në shërbim, e cila ka nisur që prej muajit maj me synim ofrimin e një sër shërbimesh për familje që jetojnë në kushte ekstreme varfërie. Zerina Sinani, nënkryetare e Bashkisë Devoll, bën me dije se kanë planifikuar që edhe në prag të festave të fundvitit të ofrojnë ndihmë për familje që jetojnë në vështirësi. Është një projekt që është drejt mbylljes për këtë vit, por nga Ministria e Shëndetësisë dhe Fondit Social përsëri ne do aplikojmë që ta rifillojmë përsëri këtë projekt edhe për 2023-in dhe 2024-ën. Gjatë kësaj periudhe për festat e nëntorit dhe për festat e fundvitit ne përgatitëm në kuadër të këtij projekti, kishim të parashikuar 35 pako ushqimore, të cilat u ndanë të gjitha njësitë administrative për familjet që jetojnë në kushte shumë të vështira ekonomike dhe sociale. Është menduar që të trajtojnë rreth 150 fëmijë, përsëri nga të gjitha njësitë administrative, janë fëmijë që janë pjesë e këtij projekti katër rrota në shërbim, janë fëmijë me të cilët ne kemi punuar gjatë gjithë vitit dhe zbatimit të këtij projekti dhe do jenë si dhuratë për festat për këta fëmijë dhe familjen e nevojë. Kjo nismë ka në fokus modelimin dhe pilotimin e shërbimeve të lëvizshme psikosociale në ndihmë të qytetarëve dhe komuniteteve, me fokus kryesor para ndalimin e dhunës, abuzimit apo shfrytëzimit të fëmijëve dhe adoleshentëve, dhunës në marrëdhëniet familjare, ofrimin e ndihmës ndaj personave që jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme apo atyre me aftësi të kufizuara e të tjerë.